Tjetërsimi i titujve të pronave dhe gabimet në aktin e marrjes së tokës në pronësi kanë ngritur në protestë banorët e zonës së Uznovës në Berat. Të mbledhur para kadastrës së Beratit, banorët kanë kërkuar takim me Artan Lamen, pasi kanë 30 vjet që dërgjën dyrve të zyrave shtetërore dhe ende janë pazgjidhje. Neve kërkojmë takim që të na dëgjojnë ministri i drejtësisë edhe drejtori i përgjithshëm i AŠK-s. Me qëllim që të bëjmë një ballafaqim edhe të themi që pse nuk zbatohet ligji. Këtë kërkojmë banorët. Ne kërkojmë që zvarritjet e AŠK-s na jepë sqarim nga ministri i drejtësisë në të njëjtën kohë a zoti Artan Lame. Jemi drejtuar edhe individualisht me letra, drejtorisë përgjithshme, po kështu edhe AŠK-s këtu, dhe akoma zgjidhja dhe përgjigja nuk jepet. Tre javë më parë, në 7 qershor, 32 banorë të kësaj lagje kanë firmosur një peticion në emër të gjithë banorëve dhe ja kanë dërguar prefekturës së Qarkut Berat, drejtorit të përgjithshëm të AŠK-s Artan Lame dhe deputetëve të Qarkut, por ende nuk kanë marrë prej tyre asnjë përgjigje. Nuk e di si është puna e Uznovës. Unë kam paguar lekt, kam bler atë godinë. Edhe akoma më nxjerrin pretendimin këtu që jo duan këtë për mortë. Kaq. S'kam çfarë them. Do t'i vazhdoni këto përpjekjet tuaja tash këto protestat? Po. Banorët kërkojnë korrigjimin e gabimeve të konstatuara në certifikatat e pronësisë dhe korrigjimin e gabimeve në AMTP, lidhur me sipërfaqjet e trojave për ndërtime masive, bashkëpronësi dhe saktësim kufiri.